Edhe pse diaspora shqiptare për vite e dekada me radhë punon e vepron në shtetet perëndimore, gjithandej asnjëherë nuk i ka shkëputur lidhjet nga rënjët dhe trungu i saj atë dheu. Gjermania është ndër shtetet kryesore ku prej vitesh ka hapur dyert për mijëra shqiptar, të cilët tashmë janë integruar plotësisht në jetën dhe përditshmërinë e saj. Si rrjedhim, vetëm në Gjermani, numri i qytetarëve shqiptar arrin parafërsisht në 320.000. Ata janë kryesisht nga Kosova, përderisa me numër më të vogël vinë nga Shqipëria, Maqedonia, Kosova Lindore, sikurse nga Malizi apo edhe Çamëria. Krahas ndërtimit dhe organizimit të jetës së tyre larg atë dheut, Mërgata asnjëherë nuk e harroi rrugën ka ardhur, por përkundrazi me përkushtim të madh, jo vetëm që e ruajti vazhdimsinë e identitetit të saj, ajo u bë edhe zë i fuqishëm për sensibilizimin e gjendjes në Kosovë dhe domosdoshmërinë e çlirimit të saj. Ndonëse në kushte e rrethana të vështira, në emër të atë dashurisë dhe idealit të shtrenjtë kombëtar, Mërgata jo vetëm që ndau kafshatën e gojës për bashkëdhetarët në Kosovë dhe troje të tjera etnike, por se në çdo kohë e ruajti dhe e kultivoi edhe gjuhën shqipe si trashëgimi dhe amanet i përjetshëm i gjyshërve që na e kanë lanë. Të vetëdijshëm se fëmijët e tyre çdo ditë më shumë janë të rrezikuar nga asimilimi, një vit më parë, pas pothuajse 30 viteve ndërprerje, shqiptarët e Nurembergut u mobilizuan si një trup i vetëm dhe e rihapën shkollën shqipe, përgatësisht mësimin plotësues në gjuhën amtare. Gjuha jonë sa e mirë, sa e embël, sa e qetë, sa e lehtë, sa e lirë, sa e bukur, sa e vrirë. Ka shihni sa gjuhë e mirë, sa shije ka e hije dhe e bukur dhe e lirë si gjuhë perëndie. Që si bukur Leorita frehe nonës, ku muzika di me shkru, as me lexu, tash me shku, ku me shku. Musën time me ndëgju, duhen shqipe me mësu, prënte mimi i nderu. Nëna ime dashur, qa shumë që të dua, ti gjithmonë të pasur shumë duri me mua. Prane me qëndron, kur jam i smur, notën me pëngjon, mos kam temperatur. Ti për mua je, fesat i quar, e gjipota je, tjerë i pashkuar. Vite jam largua, i dashura dhe, por nuk të kam harrua se shumë i embël je. Të falat e tregoj, këndej jam atë dhe, gjithnjë për të kujtoj se birën tënd me ke. A që ka më në zotin ate, a që ka më në zonjën më, a që ka më në tim vëllar, më e bukura më re, si të lash e mës të thash. 17 shkurti i bekuar, zbardhin mbi Kosovë, pavarësinë që i kemi pritur, sot po e testojmë. Gëzon plaku dhe fëmija, kek e vale ata hedin, po gëzon gjithë Shqiptaria, me fat Kosovë pavarësia. Maj motër Marigona, te lumë ta e torë, që qëndi se flamurin, ta valojmë në plurë. Kjo është tita, o sot o kur, për ty Shqipëri, e flamurit këtë që zi. Vi nga Prishtina, dhe one jam këtë shkollë shqipe që në vjetë, unë kom mësu me shkrujt edhe me lexu, kemi lexu edhe lektyra, mësojmë edhe për historinë shqiptarëve, edhe i shkon mirë krejt shqiptarët me nisë me mësu gjuhën shqipe, që jetojnë diasporë, se është gjuha jonë dhe është mirë me ditë. Unë jam Sara Ibishi dhe kam 12 vjetë edhe vinë për Maqedoni. Unë jam dashti këtu 1 vjetë edhe unë shumë e du të me lezu edhe të shkruaj. Qëta është në vetë ja këna njësë marë që në shkollë Shqipe që o qelë dhe jam shumë i lumëtur që o qelë kja shkollë se ta është ja këna njësë me mësu shumë mirë për gjuhën Shqipe, ta është po mësojna me lexue dhe shumica ta është po den ma mirë me lexu me shkrue.
më recitu të vjersha në ajser. Në malet e mia në pranver, në vjesh do të bëhem farë. Kur të vdes le të bëhem ujë, e frym e em afull, në fusha do të bisësh si shim. Kur të vdes le të bëhem gur, në skajnë e vendit tem të qindroj kufi. Unë jam Linda Ibishi, i kam 14 vjet edhe jam pi Maqedoni. Unë jam të shtitë shkollë 1 vjet edhe pak ma shumë. Unë kam shumë qef me lexu edhe me shkru, edhe kam qef të lexu edhe ma mirë edhe të shkruaj ma mirë. Po kam mësu me lexu, me shkru edhe e kam mësu himnin se kam ditë përpara e tash me di ma mirë. Është mirë me mësu gjuhën shqipe se fuj me shqiptar, ki shuk, ma shumë, fuj me familjen edhe e din që gjuhën. Edhe kur jetan në Kosova, në Shqipni, a dikën. Unë e Besar Selmoni jam, i kam 14 vjet edhe vi nga Prikozi. Kom mësu me lexu, me shkru, me recitu. Kërja kom një stane e kom di qës muj, edhe i kom jep vitit zërë edhe kom muj. Unë jam Fitoria, i kam 15 vjet, jam nga Prikozi, Kosovës, edhe jam që ma shumë se që 1 vjet të shku në shkollë Shqipe. Di me shkru, me lexu, me fol, i di krejt. I kom ditë edhe përpara, ma mësusja na ka mësu edhe ta shpedina edhe ma mirë krejt, po kuptome edhe me nxënës mirë edhe kështu. Unë që me Elvira Loha, jam 13 vjeqore, vin nga komuna e Ferizojt. Ja kom nisë që 1 vjet në shkollë Shqipe, di ma mirë me lexu tash, po me shkru di ma mirë se që më kam mësu momi. Edhe vlla dhe motra jam su shumë mirë me fol, gjithë folun veç shqip. Unë jam Mirjeta Januzi, i kam 12 vjet edhe vi nga Avushtria, edhe marrë që ma shumë se 1 vjet pjesë në këtë shkollë, edhe na mësojna me lexu, me shkru, edhe histori shumë, edhe muzikë bojna shumë, edhe na në shpe për shembull nuk folum gjermanisht shumë, po ma shumë shqip, edhe unë jam shumë e kënaqur që marrë pjesë këtë shkollë, edhe jam shumë e kënaqur që mësusja e merr kohën për me na mësu këtë. Kom ditë me shkru, po jo kaq bukur se qëtasht. Unë luj edhe piano, i di do këngë, shqip, edhe kam shumë qef me i lujt. Unë do të luaj këngën Baresha. Besoni që nuk ka kënaqësi më e madhe se kur ti pash, ndoshta edhe do të kanë fati me dalë në televizor këta bylbyla që pi shifni ju, që tash po mësojnë vjersha shqip, tash po mësojnë gjuhën shqip, po mësojnë kulturën shqip, kjo është një kënaqësi, nuk di se çush me përshkru. Pra, unë jam shumë e kënaqur me nxënës sepse këta janë shumë të ngarkuar me mësimet në shkollën gjermane, gjithashtu edhe me aktivitete jashtë mësimore. Gjithsesi jam e kënaqur që krahas këtyre, këta prapë se prapë vinë në shkollën shqipe, vinë me dëshirë, edhe falë edhe angazhimit të prindve dhe prindërit I çojnë me dëshirë. Vetëm brenda 1 viti, nxënësit shqiptar, të cilët me zell të madh vijojnë mësimin këtu, dukshëm kanë mësuar shkrim leximin në gjuhën amtare. Ata tashmë, me dashuri e pasion të madh, recitojnë poezi nga literatura e larmishme shqiptare. Krahas kësaj, kanë kultivuar edhe ndjenjen e krenarisë kombëtare. Natyrisht, meritat kryesore për hapjen e shkollës shqipe, e cila është me numrin më të madh të nxënësve në Bavari, u takojnë prindërve dhe mësuesës Lumnie Daci Hoti. Në fillim, të them të drejtën, ka pasur mjaft peripetisë, sfida, vështirësi të shumta, mirë po, pothuajse të gjitha I kemi kaluar. Falë bashkëpunimit, organizimit të këshillit të prindërve, gjithashtu ndihmesës së prindërve, të cilët janë një shembull I mirë,
së pari që i dërgojnë fëmijët e vetë në shkollën shqipe, pra për të mos e harruar gjuhën shqipe. Edhe prindrit shqiptar shprehen të lumtur me të arriturat e nxënësve, përkatësisht fëmijëve të tyre. Unë kisha lutur, kisha porositur të gjithë prindrit këtu në Nürnberg, po jo edhe në Nürnberg, po me gjithësi që ti dërgojnë fëmijët këtu në shkollën shqipe dhe njëkohësisht ta shijojnë edhe ata prindër që se si fëmijët e tyre me 1 orë në javë apo 2 orë në javë e flasin gjuhën shqipe në shtëpi shumë më mirë dhe dinë që nga vinë dhe i mësojnë vlerat e popullit tonë dhe njëkohësisht i mësojnë edhe respektin ndaj prindërve tyre se si të sillen e kjo arrihet si në qoftë se ata të gjithë i dërgojnë fëmijët e tyre këtu në shkollën shqipe në Nürnberg. Ne si prindër të nxënësve jemi shumë të kënaqur. Me raste konkrete i shohim komunikimin spakun në familje të nxënësve që është përmirësuar mjaft, dëshirojnë të komunikojnë në shqip, kanë pyetje të ndryshme që do t'ja sqarojmë në gjuhën shqipe. Aja na ban neve shumë krenar se edhe interesimi i nxënësve për me vazhdu mësimin është në nivel. Si prind, më të vërtet, unë e përkrahi shumë, krenohem me këtë që fëmija e mi janë nxënës të rregullt në mësimin plotësues gjuhës shqipe këtu në Nürnberg të Gjermanisë dhe mundohemi me gjitha mundësitë që kemi më të vërtet të ofrojmë, të informojmë edhe prindërit tjerë që t'i sjellin fëmijën në mësimin plotësues gjuhës shqipe. Vaza ime shkon në shkollën shqipe edhe mëj me thonë me këtë çardhje që 2 djemtë e mi se kam pas këtë mundësi, por vajzës si dha mundësia dhe jem shumë i kënaqur. Edhe do të me falenderoj edhe mësuesen që shumë është e dashur të fëmija tonë edhe shumë me gjithë dëshirë presin që njëherë një javë të më taku me shokët e shoqës së shkollës gjuhës shqipe. Jemi jashtëzakonisht lumtur se kemi pas një pauzë gjatë që kemi stagnu fatkeqësisht në këtë drejtim edhe është kanë një mungesë e jashtëzakonshme. Kështu që unë me fol prej këndit të prindit fëmijëve që e kanë kalu deri edhe klasën e 6 e 7, domethënë pa e pas në mësim plotësues në gjuhën shqipe, kurse vetëm pas rihapjes edhe deri me tani është për me potencu që fëmija kanë fillu shumë arrjedhshëm të flasin, kanë folë edhe më herët, është shumë normal se komunikojmë edhe shqip, po sidomos në shkrim lexim janë përmirësu dukshëm nëse, prej t'ju falenderoj edhe kontributit jashtëzakonshme të mësuesës që e kemi këto të Lumnia Daka. Shumë prind kanë ndikuar në shoqëritë e tyre dhe kanë pru nxënës të ri, mirë po prapë mbetet për të bërë sepse numri shqiptarëve është shumë i madh në Nürnberg. Edhe shikuar në përqindje nuk është kjo shifër atë sa duhet e kënaqshme. Fal punës, angazhimit të gjithanshëm dhe përkushtimit të Këshillit të Prindërve e po ashtu edhe mbështetjes të Bashkisë Shqiptare Islame, bashkimi me seli në Nürnberg, pas shumë vitesh fëmijëve shqiptar në këtë qytet ju mundsua ulja në bankat shkollore dhe mësimi i shkronjave të para nga betarja jonë. Kështu, fal kësaj iniciative me vetë financim të vetë prindërve, filloi realizimi i këtij projekti kombëtar, synimi i cilit ishte mësimi dhe ruajtja gjuhës shqipe, kulturës, traditave, por edhe historisë shqiptare në përgjithësi. Por rihapja e shkollës shqipe këtu në Nürnberg të Gjermanisë vërtet kërkoi punë dhe angazhim. Tash kur frytet e para të kësaj pune po korren, në një vjetorin e hapjes së saj, veprimtarët e palodhshëm evokojnë sfidat në për të cilat kaluan. Nga fundi i vitit 2018, e po më të arsyeshme që të mbledhëm dhe të mbojmë një mbledhje konsultative për themelimin e një shkolle shqipe. Këtu do të cekët se në këtë mbledhje ishin edhe anëtarët e kryesisë lapshit nivel në Bavarisë, por edhe anëtarët e Bashkisë Shqiptare Bashkimi këtu në Nürnberg. Mbajtëm një mbledhje në fund të vitit 2018, nga ajo mbledhje formuam këshillin e shkollës, që si detyrë të vetme kishte themelimin dhe organizimin e kësaj shkolle.
arritëm që për një periudhë shumë të shkurt të bëjmë një numër dikon 70 nxënës. Një numër i tillë i një shkolle këtu në Nürnberg i kalon të gjitha shkollat në Bavari. Po nga ana tjetër, në rast se marrëm numrin e mërgjimtarëve shqiptar që janë në Nürnberg me rrethin, ajo nuk është absolutikisht i kënaqshëm, sa është një numër shumë i madh i shqiptarëve. Kjo ka filluar pothuajse një kohë gjatë për organizimin e shkollës shqipe, në kontakt me disa kolegë të mi të nderuar, siç është Gjimshi Tafa, Armendi Ismaili, doktor Raufi Bishi, doktor Ilazi, imami kësaj xhamie Sevgani Hasani dhe shumë të tjerë së bashku jena organizuar dhe kena bërë rihapjen e shkollës shqipe këtu në këtë vend. Rifillimi i shkollës shqipe normalisht çdo punë, çdo gjë i ka sfidat e veta. Nuk ka qenë aq lehtë, mirë po vullneti ka qenë aq i madh, saqë na pengesat i kemi një anashkalu dhe kështu që në këtë vend ku jap intervistën, ja kemi fillu me organizimin, riorganizimin e shkollës shqipe. Çdo fillim është i rëndë dhe ne thash jemi të kënaqur dhe mundohemi sa më shumë prind që të informojmë, domethënë i shfrytëzojmë çdo mundësi domethënë që kemi, edhe jemi disa kolegë që me të vërtet kemi një bashkëpunim të mrekullueshëm. Jemi një grup, një këshill i prindërve që me të vërtet kemi një nivel kogjo të nevojshëm dhe të mirëfillt akademik, edhe në saj domethënë secilit kontakteve dhe mundësi që kem pas domethënë me politikantë këtu vendor, me bashkëdhëtar tanë, aktivistë tanë, është pa domethënë se shumë e nevojshme që të rifillohet shkolla shqipe. Ante edhe ja kemi dalur, njëherit kemi një mbarvajtje mjaft të mirë, por na presin ende sfida më të mëdha, kur është çështja e zgjerimit këtij projekti. Besoj se do t'ja dalim, jem shumë të përkushtuar edhe kem një bashkëveprim të mirëfillt mes veti. Çdo fillim i ka vështirësitë e veta. Edhe na patëm në fillim vështirësinë e sigurimit të objektit. Mirë po, për fat mirë e kemi një objekt që i takon komunitetit shqiptar, objekti i bashkisë shqiptare Bashkimi në Nürnberg. Aty janë lokalet e posaçme për mësim, edhe ato në muajin e parë i shfrytëzuam për nxënësit shqiptar. Kjo xhami, pra ky objekt që ka një vlerë shumë e madhe materiale sot, është një pronë e shqiptarëve. Pra, lirisht ne do të jemi gjithmonë në shërbim të popullit tonë, në veçanti kur është në pyetje gjuha, tradita, identiteti jon, njeri nuk ka mundësi të jetë fetar nëse nuk është edhe kombëtar. Prandaj, ne rrojtjen e kombit e quajmë si një dhurat, gjuha shqipe e quajmë si një dhurat nga Zoti i madhëruar. Tash diçka kur tep Zoti e ke obligim ta ruajsh. A si e ruan gjuhën? Nëse flet, nëse mëson, nëse shkruan, nëse lexon në gjuhën, pra gjuhën më e bukur, gjuhën shqipe. Ne jetojmë në këtë vend, ndoshta jashtë larg vendlindjes, por besoni dashurinë ndaj vendlindjes, dashurinë ndaj gjuhës tonë nuk i kemi haru. Dhe me të vërtet ne jemi krenar që edhe ne si xhami do të mesim në histori bashkë me shumë vëllezër shqiptar këtu, pra ishte nisja e parë që edhe njëre ristartum mësimin e gjuhës shqipe. Derisa na ka dhënë mundësia dritën e gjelbërt qytetin Nürnberg Shulamti, që të na lejon që fëmijët tanë të shkojnë në shkollën shqipe, në shkollë ku mësojnë edhe komunitetet e tjera, gjermanë, turqit, kroatë e të tjerë. Sfidat me të gjithë me cilat është ballafaqu shkolla shqipe në Nürnberg është pak a shumë me njëjta zakonisht gjithë Bavarinë, do thotë, nuk janë të lehta, mirë po fal angazhimit maksimal të këshillit të prindërve këtu dhe këshillit organizativ të mësuesit dhe mësuesës zotit Selim Hoti dhe mësuesës zonjës në Lume Daci Hoti është arrit ky qëllim. Disa muaj më vonë, nxënësit shqiptar mësimin e gjuhën shqipe do ta ndjekin në hapësirat e shkollës Wiesenschule në kushte shumë më të mira. Aktualisht mbi 90 nxënës shqiptar të grup moshave të ndryshme me shumë sukses krahas mësimit të gjuhës gjermane, në këtë shkollë vijojnë mësimet edhe në gjuhën shqipe. Fal konsullatës së Republikës Kosovës, e cila për shpejti mor iniciativë dhe boni një kërkesë te drejtoria e arsimit këtu në Nürnberg, po për shpejti dhe na leju lokalet në shkollën gjermane ku mësojnë edhe fëmijët gjerman. Kjo që shumë e mirë se ardhën për ne, se na mirëpreten shumë mirë, po në këtë rast do të falenderojmë edhe shtëpiakun e kësaj shkolle, se për fat tonin që shqiptar, edhe
Komunikimi mes neve dhe drejtorisë shkollës ishte shumë edhe përmes tina. Shumë më lehtë edhe ja arritëm qëllimin që të sigurojmë klasat për me zhvillu mësimin plotësues shqip në shkollat ku mësohet mësimin në gjerman. Për ditës parë kur ja ka filluar gjuha shqipe këtu për fëmijë, jam qenë aktiv edhe si prind, po edhe si mbajtës i shkollës ashtu. Kom pas dëshirë edhe kom kontribu një farë kuptimi shumë për këtë mundësinë që fëmija, çdo fëmijë shqiptar që ta ka mundësinë këto në shkollë në Gjermani të kanë një gjuhë të anëtare të plotësuese. Për nuk që këto, kjo shkollë si shkollë është në Nürnberg, janë gjithsej 26 klasë shkollës, domethënë që janë afër 530 nxënës këto që bën mësim. Për aty, domethënë mas ditë që janë edhe shqiptarë që marrin këtë mësim plotësues këto në shkollën e Wiesenschule. Është shku procesi mësimor mirë, pothuajse është shkolla më e madhe në nivel të Bavarisë, kjo jone këtu në Nürnberg, falë rezultatit punës dhe angazhimit të anëtarëve të kryqësisë dhe komitetit tonë të cilët gjenden këtu në Nürnberg dhe në rrethin. Këtë projekt mësimor e përkrahen edhe qeverit nga Prishtina e Tirana, duke ju siguruar kështu literaturën për mbarvajtjen e procesit edukativ arsimor. Ministria e Arsimit librat na i dërgon falas, libra, lektyra, disa CD, çdo vit, domethënë tekstet i kemi të siguruar nga qeveria e Kosovës, gjithashtu me vizitat e her pas hershme na përkrahin, edhe ajo përkrahje është shumë e mirëseardhur për neve. Këtë vit shkollor ne jemi të pajisur me ditarin, fletoren e punës, plan programin, me rregulloren e punës, çdo gjë vazhdon ashtu siç i ka hije një shkolle. Na jena në kontakte vazhdueshme me Ministrinë e Arsimit edhe me Ministrinë e Diasporës. Të them të drejtën, Ministria e Diasporës na ka furnizuar me tekste mësimore nëpërmjet konsulatëve të Republikës Kosovës. Jemi në koordinim të vazhdueshëm kontakt me konsulatën e Republikës Kosovës dhe të Shqipërisë. Ne, domethënë si shkollë shqipe këtu në Nürnberg, ne funksionojmë nën ambrellën e LAPSH. LAPSH do të thotë Lidhja Arsimtarëve dhe Prindërve Shqiptar në nivel të Bavarisë, e cila domethënë bashkë vepron, funksionon në ndërlidhshmëri të ngushtë me Ministrinë e Arsimit dhe Diasporës të Republikës Kosovës dhe asaj të Shqipërisë. Domethënë, nga këto ministri të vendlindjeve tona, Kosovë, Shqipëri, është nxjerrur edhe plan programi mësimor, domethënë për nxënësit që shkojnë e mësojnë gjuhën shqipe këtu. Se gjuha shqipe është ADN-ja e identitetit kombëtar dhe gjithmonë kemi bërë thirrje që të vazhdohet ky. Fëmijët tanë kanë nevojë që ta njohin edhe gjuhën shqipe. Tek e fundit, njohja edhe një gjuhë më tepër është pasuni e njeriut dhe ajo duhet të vazhdojë. Sidomos unë e tham që gjenerata e jone ka edhe një obligim shtesë në kuptimin e detyrës që fëmijat të mos asimilohen edhe që ta flasin gjuhën rrjedhshëm edhe pastër, po jo vetëm të folnis, po edhe të kenë edhe një drejt shkrim në kuptimin e gjuhës që e mësojnë, se është shumë etike për neve që këta fëmijë që këtu janë lind, janë rrit edhe po i vijojnë mësimet në gjuhën gjermane, që krahas asaj të mësojnë edhe gjuhën shqipe. Kurse për tyre presim edhe shumë më shumë. Presim që në aspektin intelektual, në aspektin të gjejnë vend, pse jo këtu edhe në institucionet e këtuit, pastaj ata dhe dashurin, atë gjuhën e sën cilën ne ja kemi kultivu, ata edhe me mirë do ta shfaqin këtu tek të tjerët dhe do të na prezentojnë edhe me mirë siç i kemi prezentuar ne shqiptarët apo edhe prindërit tanë këtu në Nürnberg. Por sipas tyre, përkrahja institucionale duhet të jetë akoma më e madhe.
Njëra ndër sfidat më të mëdha ndoshta është edhe financimi i shkollës shqipe, cila bëhet për momentin komplet, do të thotë 100% mbështeten nga prindërit, nga vetë prindërit që i sjellin fëmijët në shkollë, dhe këtu e shoh një problem bukur të madh sepse Ministria e Arsimit po edhe ajo diasporës siç e përmenda të marrin me seriozisht këtë problem që nuk është vetëm këtu në Gjermani, po është në gjithë diasporën dhe ndoshta të ndajnë një buxhet sa do të pak i vogël që të është ai që do organizohet në mënyrë më të rregullt kjo punë. Shpresojmë që në të ardhmen do të kemi edhe përkrajet e qeverive, domethënë Ministrisë së Arsimit Republikës Kosovës, Ministrisë së Arsimit Republikës Shqipërisë, gjithashtu Ministrisë së Arsimit Republikës Maqedonisë Veriut, ku më të vërtet me një fjalë kemi 3 Ministrit të Arsimit, ku edhe Ministri i Arsimit Republikës Maqedonisë është shqiptar dhe shpresojmë që në të ardhmen mesazhet tona do t'i mbrijnë ato. Besu me shpresë që në të ardhmen na ndihmojnë edhe më konkretisht. Presum që në të ardhmen, sikur që i kanë edhe shtetet e tjera të rregulluara, edhe shteti jonë të rregullojë këtë çështje edhe që pagesa e arsimtarëve s'po të bëhet prej shtetit e jo prej bashkëdhetarëve. Sukseset dhe të arriturat e nxënësve shqiptar nga shkolla shqipe e Nurembergut brenda një viti janë parë me admirim të madh, jo vetëm nga përfaqësuesit e institucioneve kulturore e arsimore në diasporë, Këshilli i Prindërve Shqiptar, Lidhja e Arsimtarëve dhe Prindërve Shqiptar, por sidomos edhe nga zyrtarët qeveritarë. Talentin e tyre në recitime në këngën valle, nxënësit shqiptar të Nurembergut e shfaqen edhe gjatë manifestimit qendror me rastin e shënimit të 1 vjetorit të rihapjes së shkollës së gjuhës shqipe dhe në 12 vjetorin e shpalljes së pavarësisë së Kosovës, të organizuar nga Këshilli i Prindërve, Bashkësia Shqiptare Islame Bashkimi dhe Lidhja e Arsimtarëve dhe e Prindërve Shqiptar. Këngë valle ata hedhin. Këngë valle ata hedhin. Po gëzon gjithë shqiptaria. Po gëzon gjithë shqiptaria. Me fat Kosovë pavarësia. Me fat Kosovë pavarësia. Në emër të organizatorit dhe Këshillit të Prindërve, Gjymshit Tafa, pasi elaboroi punën e suksesshme 1 vjeçare të shkollës në gjuhën shqipe, shprehu vendosmërinë e komunitetit të këtushëm për ruajtjen e gjuhës dhe kulturës shqiptare në diasporë. Jemi të sigurt se nxënësit të cilët po vijojnë mësimin në këtë shkollë do të kultivojnë ndjenjen e krenarisë që janë shqiptarë, do të kultivojnë ndjenjen e krenarisë se i takojnë botës së qytetëruar të familjes moderne evropiane. Dhe mbi këtë bazë, fëmijëve tonë nesër nuk do t'ju mungojë përgatitja edukative arsimore dhe aftësitë intelektuale që nesër t'i kontribuojnë kombit tonë në përgjithësi. Në mesin e rreth 800 pjesëmarrësve në këtë manifestim kulturor artistik, morën pjesë edhe përfaqësues të jetës institucionale nga Kosova. Aty erdhën personalitetet arsimit, të kulturës, afarizmit, pedagog, veprimtar të çështjes kombëtare, por edhe politikan shqiptar e të huaj. Në mesin e përfaqësuesve të lartë të institucioneve kulturore, arsimore dhe organizatave shqiptare, ishte edhe kryetari i Fondacionit Besa, zoti Anton Krasniqi. Ky fondacion me Seline Münih, i cili krahas mbështetjes së javës së filmit shqiptar dhe manifestimeve të tjera të shumta në Bayern, aktualisht është mbështetësi më i madh i lapshit në diasporë. Dhe si Fondacion Besa si shoqata biznesi shqiptar në Bavari, i ftoj bizneset në Frankenland, Nürnberg, Fürth dhe rrethin që të bashkohen dhe të tasojnë Fondacion Besa, sepse ne jemi ata që sponsorizojnë ose ndihmojnë me një shumë 500 fshore lapshin, ku të cilën do të rrisim buxhetin për 25%, duke pa punën e suksesshme që ka bërë lapshin këtë drejtim, edhe i subvencionuar mbi 70% të shoqatave shqiptare në Republikën e Bajenit në lavite të ndryshme. Shkollën shqipe mbështeten dhe janë duke përkrahur vazhdimisht edhe institucionet shtetërore gjermane, përfaqësues të shkencës dhe arsimit, të cilët çdo herë me pjesëmarrjen e tyre i nderojnë manifestimet shqiptare, duke shprehur gatishmërinë për të ndihmuar mësimin dhe shkollën shqipe këtu në Gjermani, sepse tek e fundit të gjithë qytetarët në Gjermani janë të barabartë, pavarësisht prej nga vinë, thonë ata.
Edhe ministri për punë të jashtme dhe diasporë në qeverinë e Republikës Kosovës, Gleu Konjuca, ishte njëri prej tyre. Kur është në pyetje jeta e një individi, me të thonë për ditëlindje i bëfsh 100 vjet, është tamam. Po kur është në pyetje shkolla e Nikombi, me thonë i bëfshit 100 vjet, nuk është bërë. Kështu që unë dëshiroj më shumë se 100 vjet për shkollën Shqipe në Nürnberg dhe për gjitha shkollat Shqipe kudo që jeton mërgata jonë. Konjufca premtoi përkrahje institucionale për diasporën shqiptare e në tekst të veçantë për arsimin shqip të organizuar nga Lidhja e Arsimtarëve dhe e Prindërve Shqiptar. Komponenta kryesore e identitetit të kombit shqiptar është gjuha shqipe, historia edhe kultura jonë. Pa e fol gjuhën shqipe, pa e kultivu gjuhën tonë të bukur shqipe, populli jonë nuk do t'jetë i mbrojtur prej asimilimit. Kështu që është në detyrën e Republikës Kosovës, të institucioneve tona, t'ju dalin në krah që t'ju mbështesin, që ta organizojnë mësimin e gjuhës shqipe, kudo që jeton mërgata jonë, dhe mbi gjitha që të marrin përsipër edhe krejt buxhetin, pra aspektin financiar të organizimit të arsimit në gjuhën shqipe, kudo që jeton populli shqiptar në përvendet e perëndimit dhe xhetivit. Unë dua që premtimin e vend publik ministri jashtëm për pikat që preokupojnë mërgatën shqiptare, ti mbaj sepse ne nuk harrojmë. Shif këtë pjesëmarrje kaq të madhe sot që nuk është asnjë e treta e bashkëdhetarëve këtu në Nürnberg, prandaj kjo mërgat ka dhonë koka, ka dhonë dije, ka dhonë luftëtar, po sot është shkolluar, ka një nivel tjetër edhe kulturor, edhe arsimor. Prandaj shfrytëzoni këtë potencial të madh që ka. Është mërgata që ndihmoi gjatë tërë kohës popullatën atje në Kosovë, edhe para lufte mbajti arsimin në kam me mendimet e veta që i dhonken nga këtu, por edhe mbas luftës aksionet e veta nuk i ndal kur pa rreshtur. Atëherë shpresojmë që s'pakut kemi një reciprocitet ndihmave me institucionet e Republikës Kosovës. Secili mundet në të kapacitetin e vet, çka mundet me dhon. Edhe kur të kthyrmi që secili mo lajmëru që i mundet me dhonë atë ndimen e vetë, atë kapacitetin e vetë, kish me qenë shumë mirë edhe ka me dalë rezultati edhe ma i mirë. Se për vendin duhet me punu shumë, po me vepru edhe me punu edhe për të mirën tonë, për fëmijët tonë. Por përfaqësuesit e Këshillit të Shkollës Shqipe dhe zyrtarët e Lapshit kanë një kërkesë parësore për të gjithë prindërit shqiptar, jo vetëm në rrethinën e Nürnbergut, por edhe ata në Bavari, t'i sjellin në shkollë fëmijët e tyre. Kjo është shumë e rëndësi. I sjellni fëmijët e tuaj të mësojnë gjuhën shqipe. Këta e lexuam edhe nga profesor Poshart, i cili në bazë të hulumtimeve shkencore tregon se fëmijët të cilët flasin dy gjuhë e kanë shumë më lehtë të avancojnë në arsimim, të avancojnë në anë tjera pedagogjike, po pse jo dhe gjuhën e treta e mësojnë. E kemi mbrapa Naimin, edhe e ka thënien pun në atë ditë që të shohim pakës dritë, e këtë ta marrim seriozisht dhe të ngjeshim i punës, do të përveshim i punës, të marrim edhe të punojmë ne, sepse më të vërtet kemi kapacitet dhe mund të përballemi, po kemi nevojë për mbështetjen e prindërve më nxënës. Punoj qysh mbi 3 vite këto në München në shkollën shqipe. Realizohet një herë në javë dhe interesimi i fëmijëve ka qenë jashtëzakonisht i madh, po tani tutje ka fillu pak të zbehet dhe lus të gjithë prindërit shqiptar të sjellin fëmijët e tyre mos ngurrojnë, sepse me këtë mënyrë ne do ta ruajmë identitetin, gjuhën, kombin dhe çka jo tjetër. Po sikur ta shihin të gjithë se sa të lumtur dhe sa të buzëqeshur janë fëmijët kur të vinë në atë orë mësimore, me siguri se çdo prind do ta bëjë të pamundurën që t'i sjellin. Puna me nxës më sjell një kënaqësi shumë të veçantë, cilën e bëj me gjithë dëshirë dhe jam shumë e lumtur për ata fëmijë që vijojnë mësimin në shkollën shqipe, i bëj thirrje të gjithë prindërve
t'i binë fëmijët në shkollën shqipe, të mos asimilohen, se kjo gjeneratë që do të vi pas nesh, do të vazhdoj edhe në të ardhmen, dhe t'jemi të bashkuar që fëmijët e tonë mos të humbin. Vetë e ruajtja e kultivimi i gjuhës shqipe në Mërgat është e shenjtë dhe është e domosdoshme për të gjithë shqiptarë që jetojnë këtu. U kënaqa me vetë faktin se fëmijët shqiptarë ishin duke ndjekur mësimet dhe duke mësuar sa do kudo se nga vinë, kush janë dhe të kujt janë dhe ku duhet që ma shumë të këshyrin e të shohen ardhmërinë e vetë pasi të përfundojnë shkollimet dhe të mbarojnë studimet këtu në Gjermani. E di që për të ne është e vështirë, ku na dhe, na mezi përuam për asimilimit, e lere me këta që në një dhe huj dhe përvojnë me forcat intelektuale, njerëzore, që të kthejnë gjuhën dhe të kthejnë pra unitetin e tyre mbrenda klanit, mbrenda rrethit, mbrenda komunitetit të vetë shqiptar. Është e vështirë, sigurisht që është e vështirë, por me një punë stoike që ishin të e bo, kam shpresë se kjo do të arrihet. Prandaj ne duhet t'i hapim syt këtij këshill shumë, të mendojmë gjërë e thellë, që sa më shumë të propagandohet kjo punë e shkollës shqipe, kjo punë që sa më shumë fëmijë të vinë të ndjekin gjuhën shqipe, mos më harru gjuhën shqipe, mos më harru kulturën tonë edhe më tej. Për komunitetin tonë shqiptar në Nürnberg, por edhe në përgjithësi në diasporë, kisha bon apel të të gjithë prindët që t'i çojnë fëmijët e tyre në shkollë shqipe, se vetëm në këtë formë mund ta mbrojmë identitetin tonë kombëtar. Se tek e fundet dihet që edhe lufta si luftë është bon për këtë qëllim, për mbrojtjen e identitetit tonë. Atëherë mos të hezitojmë, por të vazhdojmë dhe të çojmë fëmijët në shkollat shqipe. Plani ynë kryesor i bashkëdhëtarëve i kryesisë konkretisht së bashku me prindit, moralisht dhe kombëtarisht është që të arritim numrin e nxënësve. Kjo është synimi jonë kryesor. Vetëm e vetëm që të arritim qëllimin që fëmijët tanë mos na asimilohen. Ashtu kështu i jonë të shku në drejtim, për të paktën të ashtim edhe për një periudhë, për një kohë të gjatë. Bëjni apel tek prindrit, të gjithë prindrit të cilët jetojnë në diasporë, konkretisht po flas për shkollën në Nürnberg dhe në rrethin, që të sjellin fëmijët në shkollë, sepse shkolla është ajo drita të cilët ne mund ta shohim. Pa shkollë nuk ka jetë, sigur që nuk ka arë edhe pa shkollë fëmijët ta nuk kanë jetë. Për synimin themelor, ruajtjen dhe kultivimin e gjuhës së ëmbël shqipe, kulturën dhe traditat burimore shqiptare, si trashëgimi e përjetshme e atë dheu të baballarëve të tyre sot, ndërsa vendit të origjinës nesër e përgjithmonë. Shkollimi dhe arsimimi shqiptarëve në diasporë, përgatësisht profesionalizimi i tyre në shumë fusha, duke filluar nga sfera e afarizmit e deri në përmasa të arritjeve shkencore, gjithsesi mund të vendoset në funksion të gjitha zhvillimeve në Kosovë. Mbase edhe për faktin se ata këtë e ndjejnë si një obligim morale profesional ndaj vendlinjës, e që e udhës do të ishte po ashtu, që nga dheu i tyre të merrnin mirënjohjen e përjetshme për punën dhe ndihmën e jashtëzakonshme ndër vite e dekada, si dëshmi e tiktakut shqiptar që rrah e nuk pushon në përdamarët e tyre, diku larga dheut që prore shkëlqen e shndrit ëndrat e tyre prej mërgjimtare.